Ishte e papritur sot dalja e ministres së arsimit Lindita Nikola në protest. Ajo ishte e rrethuar nga forcat e sigurisë dhe me sa duket ju përgjigj thirrjeve të studentëve që prej ditësh nuk kanë pranuar të takohen me të në zyrë, por në shesh. Po me sa duket, ata janë penduar dhe nuk kanë dashur fare që të bisedojnë me Nikolën. Ata e refuzuan dhe ajo u detyrua të hyjë sërish në godinën e ministrisë. Më pas studentët thanë se nuk pranojnë më bisedime, pasi kërkesat e tyre zyrtarët i dinë dhe presin vetëm plotësimin e tyre. Sot ata kanë denoncuar me emër dhe disa profesorë që në këmbim të notës ju kërkojnë rrëshfet.